Selam aleikum, hoxh, ninullat për fëmi. A janë të lejuara qoftë nga YouTube apo t'i këndojmë vetë? Aleikum salam wa rahmatullah. Janë të lejuara me dy kushte, edhe nga YouTube edhe ti me i këndu vetë. Me qenë pa muzikë, edhe dyta me i pas fjalët e mira. Mos me pas në fjalë të keqe dhe më thonë në aspektin e besimit, në shirk, ose në aspektin e moralit, në fjalë. Edhe pse parimisht ninullat nuk kanë fjalë të tilla, ato kanë fjalë për shembull nina nana ndjep të drunit, më bafsh plaki ose më i miri katunit përpara kanë thonë. Tash është mirë me thonë inshallah s'bash hajni katunit. Për arsye se të fillu pit mlajve deri të vegjlit, ata që s'kan frikë Allahun xhelle shanuhu, në një formë ose në tjetër më bëjnë hajni. Qoftë edhe duke vjedh shefin ose shtetin ose popullin në orar. Në vend se me hap punën zyrën 8, e hap në 8:30. Kjo është vjedhje. Vjedhje në kohë. E vjedh kohën e popullit për interes të vetën. Ka me dalë në punë 8, a i del në 8:30. Edhe i lënë mangun me se mi kry 30 palë, a i kry 25 ose 27. 3 i ka vjedh kohën e popullit, e ka vjedh për vete. Pare me se mi marë taman parën, e marë pa hak. Andaj, ndoshta e vlen tash me anise me kënu edhe këtë ninullë.